Po, mendoj se ne u përgatitëm për një lojë defanzive, me një taktikë cilën punum gjatë javës. Mendoj se pjesa e parë shkoj mirë, dhe në momente dhe në situata që lati kemi planifiku të dalim dhe të atakojmë përten me kundërstulme. Nuk mujtëm një rast të dy rast të patëm pjesën e parë, ndërsa në pjesën e dytë na është regullu kretë rari, pasi ishim të detyruar të bojmë zhavendësimet të cilat u shkaktuan për shkak të lëndime për tjerit dhe tre lojtarëve tjerë. Po, rezultati është real, unë drejtës juroj fitore, mirë po na kem prit një loj shumë ma bince prej ekipit drejtës, ma agresiv, por unë kuptoj se drejta ka qenë presion dhe na qysh pjesën e parë e përballumat presionin e tyne dhe kështu që tentonim që me kundërzbritje të rrezikonin portën e tyre. Edhe juve.